Fermerët e qarkut korç të cilët kanë marrë kartat e naftës, kanë edhe një dita fatë për të reqen e sasisë përcaktuar si përfitues nga skema. Burime në agjensi e rajonale të ekstensionit bujësor bëjnë me dije se në rang qarku janë kryer 11.705 aplikime e prej tyre përfitu e si janë shpalur 8.221 të cilët kanë mundur të pajisen me kartën e naftës. Këta persona kanë afat edhe një ditë ko për të përfituar e naftës që ju takon si pas si përfaqeve të të mbilave. Vetëm në bashkin e korqës e kam përfituar kartën e naftës 1895 bujsh nga 2905 aplikime të kryera në total në këtë bashki, për të cilët ishte parashikuar të përfitonin një sasi prej 326.967 litrash naft. Sasia e naftës së përfituar ishte përcaktuar në bastës si përfaqeve të mbilla dhe ndryshonte në varsit të kulturave bujshësore. Kështu për kulturat pranverore ku përfshijet misri dhe fasulet, norma e përfitimit është 101 litr për hektarë, për kulturat e lashta si gruri, të shëra elbi dhe thekri, 69 litër për hektar për kulturat foregjere shumë vjeqare dhe bimet aromatike përfitojnë 28 litër për hektar për fruta 85 litër për hektar, për drurët aror 75 litër për hektar, për mollët 101 litër, si dhe për të gjitha lojet e perimeve, fermerët përfitojnë 80 litër naft për hektar, qarku i korqës ishte ndër ata që shënua numri më të larta aplikimeve për të përfituar nga skema e naftës.